5 gjërat që nuk duhet i bëni asnjëherë sapo zgjoheni në mëngjes. Rutina e mëngjesit është një pjesë thelbësore e vetkujdesit, duke ndikuar në gjithçka në nivelin e energjisë, produktivitetit dhe gjendjen e lëkurës. Rutina duhet të bëhet akoma e rëndësishme në jetën tuaj të përditshme. Ekspertët tregojnë se cilat janë gabimet më të zakonshme të rutinës së mëngjesit. Si fillim, mos e shtyni asnjëherë butonin e alarmit. Shumica e njerëzve kur i bie alarmi menjëherë shtypin duke e fikur atë. Çdo ditë nuk duhet ta bëni këtë pasi mund të ndikojë në përkeçësimin e shëndetit tuaj. Gabimi numër 2. Merrni menjëherë celularin në dorë. Një tjetër gabim i madh i mëngjesit është marrja e celularit në dorë dhe navigimi në rrjetet sociale. Kjo mund të ndikojë në psikologjinë tuaj. Ngrënia e ushqimeve me tepër sheqer në mëngjes është e ndaluar. Gabimi 4. Moslarja e fytyrës në mënyrë të dur ose përdorimi i SPF-s në mëngjes mund të jetë gjithashtu një ndikim i keq në plakje. Anashkalimi i mirëqenies mendore dhe anashkalimi i mëngjesit mund të ndikojë negativisht në cilësinë e jetës